Edi Rama, një kryeministër në dy planet të ndryshme, protagonist në ekranet e Europës me mesazhe për integrimin dhe inteligjencën artificiale, por i shmanget sallës së kuvendit kur flitet për të njëjtat çështje. Kryeministri Edi Rama ndodhej këtë të premte në Tallinn të Estonisë për të marrë pjesë në konferencën Lennart Meri 2026, një nga forumet më të rëndësishme të sigurisë gjeopolitike. Nën moton Fati i favorizon të guximshmit, kreu i qeverisë mbajti një deklaratë të përbashkët me homologun estonez Kristen Michal, ku shpalli ambicien që rrugëtimi i Shqipërisë drejt vitit 2030 të udhëhiqet nga risitë teknologjike. Estonia mbështet fort zgjerimin e Bashkimit Evropian. E kemi mbështetur Shqipërinë në rrugtimin e saj drejt Bashkimit Evropian dhe do të vazhdojmë të bëjmë këtë gjë. Vazhdoni të ecni përpara me reforma për të ardhmen e vendit dhe popullit tuaj. Në qoftë se Shqipëria përmbush angazhimet e saj, atëherë edhe Bashkimi Evropian do të bëjë të njëjtën gjë. Ne duam të sigurohemi që edhe rrugtimi ynë drejt 2030-s të shtrohet me të njëjtin inovacion që ka bërë Estoninë një markë globale. Edhe ne kemi shumicën 95% të shërbimeve tona online dhe synojmë tashmë të ecim përpara me inteligjencën artificiale. Në fjalën e tij, Rama kërkoi asistencën e Tallinit zyrtar për atë që e quajti kërcimi tigrit, duke synuar aplikimin e modelit estonez në sistemin arsimor dhe në teknologji. Faleminderit shumë për bisedën e dobishme dhe që ndat me mua si ja dolët me sukses si vend për të bërë atë që ju e quani kërcimi i tigrit në ecjen përpara dhe për mënyrën se ju mendoni e veproni për të bërë këtë kërcim të dytë duke ju përgjigjur sfidave të epokës së re të inteligjencës artificiale. Më lini t'ju them, miku im, me ju jo vetëm që kërkojmë bashkëpunim, por kërkojmë atë udhërrëfyes estonez. Dhe jam shumë mirënjohës që në thatë se jeni gati të prisni njerëzit tanë të vinë më shpesh të mësojnë prej jush e prej asaj çfarë ju po bëni. Nga vendi baltik, kryeministri nuk i kurseu as batuta diplomatike dhe ironit gjeopolitike duke ftuar investitorët dhe turistët estonez të braktisin errësirën dhe të zgjedhin Shqipërinë duke garantuar se në Shqipëri do të ndihen si në shtëpi pasi nuk ka asnjë simpati për presidentin rus Vladimir Putin. Kur erdhët në Tiranë, ishte ditë me shi. Jo. Është gjithmonë ngrohtë, por ishte ditë me shi sepse Keir Starmer e solli nga Londra. Sot është ditë me diell në Tallinn sepse solla diellin nga Shqipëria. Dhe në fakt shpresoj që do të zgjatet ky sezon i fluturimit drejt për drejt. Dua t'u them estonezëve që ndërkohë që lini vendin e errësirë gjeni diell, kështu që ju ftoj Tallini të largoni nga vendi edhe në dimër që të vini të gjeni plazhet. E me qëra fjala, nuk kemi simpati për Vladimir Putinin atje, kështu që do të ndiheni krejt si në shtëpi. Por teksa shefi i qeverisë pozicionohet krah liderëve euroatlantik për të diskutuar mbi forcimin e NATO-s dhe rolin e Ukrainës, kjo sfilat diplomatike ka lënë një shije të hidhur në Tiranë. Vetëm një ditë më parë, salla e parlamentit u përfshi nga tensionet e ashpra pikërisht për shkak të mungesës së tij. Në rendite ishte diskutimi i projekt rezolutës për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, por ndërsa deputetët prisnin ballafaqimin me kreun e qeverisë, Rama u shfaq në rrjetet sociale nga Gjermania ku mori pjesë në ceremoninë e çmimit Charlemagne Prize krah Mario Draghit. Mungesa e kryeministrit u cilësua nga opozita si një akt i pastër papërgjegjshmërie në raport me llogaridhënien. Kjo agent mund të dëshmojë edhe prioritetet e kreut të qeverisë. Dje në Gjermani, sot në Estoni, por rrallë e më rrallë në kuvendin e Shqipërisë për të përballur me realitetin e vendit që drejton.